E po mirë, disa prej jush si duket e shfrytëzuan këtë sfidë të buxhetit për me i shfry edhe mllefet që kishin ndaj njëri tjetrit. Sidomos Lëndrimi dhe Alba. Ato ishin si me gjujt me gur, jo me ve. Dini pa në në fund ku më gjujti ma boni në kry desht apo të kapi këtu. Edhe forta ishte sa ajo që e gjujta, më duket se ishte e zime, ju kishte shpëtu një. Ama jo nice u kon tepër. Po, mo, po, mirë. Kemi lënë nam për zonë. Të shohim se sa përqind keni fituar të buxhetit. 100%. 10% ishte një vezë. Banor, në sfidën e vezëve kishit në total 110 vezë. Nga këto u përdorën 56 gjatë lojës. Ju u ndatë në 8 çifte dhe i thyenit vezët partnerit në kokë. Nëse veza ishte e zier, fitonit pikë për buxhetin. Nga 56 vezët e përdorura, arritët t'i gjeni 10 vezë të ziera dhe për këtë arsye keni fituar 100% të buxhetit. Urime!